Feja I drejtohet njeriut me zhvillim mendor normal. Bismillahirrahmanirrahim. Përshëndetjet më të përzemërta. Përgjegjësia në Islam simbolizohet me termin teklif. Në fjalor, teklif do të thotë të japësh dikujt një urdhër të vështirë, ta ngarkosh atë me një përgjegjësi të rëndë. Kurse në terminologji me fjalën teklif emërtohet urdhërimi I njerëzve nga Allahu që të kryejnë detyrat hyjnore dhe të respektojnë ndalimet e tilla. Mukellef quhet personi përgjegjës fetarisht. Sigurisht, për të konsideruar përgjegjës, duhen plotësuar disa kritere. Në radhë të parë, personi duhet të ketë zhvillim mendor normal. Pikë së dyti, ai duhet të ketë arritur moshën e pubertetit. Kush plotëson këto dy kushte? Ngarkohet me përgjegjësi me anë të mesazhit të sjellë nga feja islame. Përgjegjësia e cilës I rrjedhojnë sjell pasoja materiale shpirtërore dhe juridiko-fetare. Këto konkluzione vijnë për shkak të mendimeve, fjalëve apo sjelljeve të njeriu. Nisur nga kjo, mund të thuhet se feja I drejtohet njeriu me zhvillim mendor normal, pra të vetëdijshëm, I cili e di se ç'bën, duke orientuar atë tek e mira dhe dobija materiale shpirtërore. Këtë e bën duke komunikuar me njeriu në mënyrë që ai të veprojë me anë të aftësive të tij zgjedhëse, I komunikon atij çka është e mirë e çka është e keqe, çka është e dobishme e çka është e dëmshme, duke I dhuruar njeriu një bosht të rëndësishëm, në bazë të të cilit ai të ndërtojë mënyrën e jetesës. Atyre që I përgjigjen pozitivisht, feja u premton lumturinë në këtë botë, por çka është më e rëndësishme, u premton lumturinë e përjetshme. Mendja, pra arsyeja, si dhe vullneti janë kushti I parë I fesë dhe elementi përbërës më jetësor I zbatimit të Islamit në jetë. Kjo do të thotë që atyre që janë të privuar nga mendja dhe vullneti, nuk mund të ngarkohet përgjegjësi fetare e cila kërkon aftësinë e dallimit të së mirës nga e keqja. Për njerëz të tillë s'mund të bëhet fjalë as për fen, as për legjislacionin hyjnor, të cilat vënë si kusht kryesor arsyen dhe aftësitë zgjedhëse. Në krahun tjetër, është më së kuptueshme që për të pasur një zhvillim mendor normal, duhet të arritur një mosh, e cila është përcaktuar si mosha pubertetit. Mosha pubertetit do të thotë mbarim I moshës së fëmijërisë dhe fillim I periudhës së pjekurisë. Sipas shumicës së dietarëve islam, mosha e pubertetit për vajzat është përcaktuar nga 9 deri në 13 vjeç dhe tek djem 12 deri në 15 vjeç. Arritjen e këtij pragu si mashkulli dhe femra dallojnë nga zhvillimet e tyre biologjike, prandaj nuk përcaktohet me moshë. Por nëse ata nuk dallojnë asnjë shenjë biologjike, atëherë mosha 15 vjeçare është limiti maksimal. Pra, me arritjen e moshës 15 vjeç, nis përgjegjësia si për femrat, ashtu edhe për meshkujt. Me që supozohet se personi me arritjen e moshës së pubertetit fiton edhe pjekuri mendore të mjaftueshme, po të mos ketë ndonjë provë për të kundërtën, konsiderohet mukellef, pra përgjegjës. Kjo do të thotë se personi është bërë kompetent për të përdorur të drejtat e tij, për të kryer personalisht vetë veprimet juridike me gojë, me shkrim dhe në praktik. Për të bërë objekt dhe bashkëbisedues I përgjegjësive fetare e shoqërore dhe për të mbajtur gjithashtu përgjegjësi penale.